Gjatë të tillë për të stabilizuar gjithë gjendjen. Kryetari i Mitrovicës Agim Batiri në prill të këtij viti me vet iniciativë e ka shuar kompaninë për kultivimin e kërpudhave, ndonse ajo as që ja kishte filluar punës. Tribuna Channel posedon një dokument ku shkruan se me vendim të Agim Batiri dhe aksionarit të kësaj kompanie Higjo Park kanë nënshkruar shuarjen e kompanisë Green Mushroom Farm Kosova SHPK në Mitrovicë me 4 prill të këtij viti. Televizioni ka kontaktuar me Batirin, mirëpo ai ka mohuar se kjo gjë është e vërtetë. Përgjigja ati ka qenë që në komunën e Mitrovicës ka dhe do të ketë shumë investime, por ai nuk ka ofruar dëshmi që kompania në fjalë vazhdon të jetë në regjistrat e bizneseve në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Ndryshe prej tij, kryetari i degës së PTK-s në Mitrovicë Avni Kastrati thotë se ka fakte që Batiri e ka bërë një gjë të tillë. Sipas tij, Batiri ka vepruar kështu për shkak se situata ekonomike në komunën e Mitrovicës po bëhet çdo ditë e më e vështirë. Nga ana tjetër, ai ka edhe shumë kompani tjera që ka të regjistrume, i ka edhe 5 kompani tjera, të gjitha janë me mushrum, kështu që unë jam shumë e bindun që asaj vetë nuk e din, asa kompani i ka, edhe nuk e din ku në cilën kompani është kush pronar. Prandaj nuk duhet mu habit në komentin e ti, për arsye se me të vërtet ashtu qysh thune, edhe na i kemi dokumentet se ai me vullnetin e vet e ka shu biznisin në vitin, do më thonë në këtë vit, nëse zgaboj me 31 mars të vitit 2016. Kastrati ka folur edhe për deklarimin e Batirit se një fabrik të tillë do të hap edhe në komunën e Lipjanit. Në vend se mu marrë me problemet e Mitrovicës, tash ai ka paralajmëru se do të ndërton në fabrik, do më thonë në Lipjan. Unë di se ato fabrika marrin prafësisht një 4 hektar, por mirë kisha mja përcjell një porosi kryetarit të komunës së Lipjanit, por edhe të këshilltarëve të asamblezë komunale, se ajo sigurisht të marrë parasysh si u ka fru mandati, ai ka dëshirë mi marrë një 4 hektar atje të Lipjani. Kastrati ka ftuar jo vetëm kryetarin Agim Batiri, por edhe nën kryetarin e kësaj komune në debat të hapur që të diskutojnë për të gjitha çështjet të cilat po i preokupojnë qytetarët e komunës së Mitrovicës. Kompania Green Mushroom Farm Kosova SHPK është regjistruar më 4 mars të vitit 2009.